Rishët e dendura të shiut kanë shkaktuar përmbytje në shumë rrugë të qyteteve greke, përfshirë Athinën dhe Selanikun. Probleme ka patur në qarkullimin rrugor, metrot, por edhe me ndëprirjen energjisë elektrike. Në Selanik, autoritetet kanë patur një numër të lartë të kërkesave për ndihmë, për shkak të motit të keq që vijon edhe gjatë ditës së premte. Shkollat në Atik, Evja, Kalkidiki dhe Korfu do të qëndrojnë të mbyllura. Nuk ka asnjë dyshim që jemi duke u përballur me një fenomen të rrezikshëm të motit, veçanërisht në disa pjesë të vendit. Ndonse po preket i gjithë shteti, kemi përpara dy ditë mjaft të vështira. Një autobus me pasagjerë mbeti bllokuar dhe filloi të zhytej në ujë ditën e djeshme. Njerëzit ndihmonin njëri tjetrin për të dalë nga uji. Ministria e Mbrojtjes Civile filloi të hartojë një plan për evakuimin e banorëve në zona me një rrezik të lartë përmbytyesh. Evakuimet do të jenë selektive dhe kryesisht të njerëzve që janë të moshuar ose kanë probleme që pengojnë lëvizshmërinë e tyre në rast përmbytyesh. Ata do të vendosen në hotele, qendra komunitare dhe hapësira të tjera të siguruara nga autoritetet lokale derisa moti të përmirësohet.